është mangen pikat kufitare për të ardhur në Kosovë që vinë ose që janë nga territori i Serbisë. E për të folur për këtë çështje, ne sot në studio kemi Eçan Halimin, ekspert i sigurisë, mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën. Ibrahim Veliu, qytetar nga Mitrovica, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Dhe gjithashtu kemi gazetarin po ashtu nga Mitrovica, Ural Bushnjaku, i cili më anë të Viber do tjetë i kyqur në këtë diskutim. Zotëri Halimi, po e filloj me juve, kemi folë këto ditë për paralajmërimet që po vinë nga ana serbe për t'i bloku pikat kufitare, por çka prisni sot nga gjitha ato çka janë thënë më pas? Po, si që thate dhe ju, së do shparalema e protesta më qeve që kanë organizu ajë sërbi që përmenë kolegë juaj, unë po mendoj që ajë protest bënë si pasoj e mos koordinimeve të Albin Kurtit me miqët tonë Amerikanë dhe Evropianë, dhe kjo si pasoj ka orëdhen që kanë mshelë ato postat dhe kanë qenë një lokali, këta kinë se kanë bo nomen me një lokali atje dhe është këj banorin nga Mitrovica atë që këta e bojnë këtë farë barë mas kryesore dhe tash që kanë qitë ato kushtet sërbë, minoritetit sërbë që andej për te andej kufitet Kosovës dhe kanë thonë që vetëm qytetarët sërbë mund të kaluen anena, bili dhe me dokumentat të sërbit kështu kanë qenë do kushti si pas mjetët të informimit, që është kjo shumë është e keqe dhe e rizikohet që do qytetarë pa marë parasysht a është shqiptarë, minoritet tjetër e të jo, që praktikisht për davon me dje që na jemi këtë dhe ato struktura jenë të gjithë kriminelle aty që jenë mledhën, si njështë mirë aty s'ka asë profesorë universitarë asë kështu, po jenë struktura aty organizuara nga vëqishi, radyqishi dhe ato e kanë qitë formalitet paramedia kinë se një organizat e të jo vësh forma, që dijet aty që fa njëtë marim pjesë dhe e presin një urdhën për zëtë mëse vëtë diqka ma të keqë mund të eskale situata. Zeri, pëse konsiderani që duhet këtë një koordinim të pa tjetërsueshëm, kur nësë shojmë veprimet e grupeve që i nëzitë Serbia ose Vuqiqi, ato nuk kanë të ndalur. Koordinimi është, koordinimi është, jo, na e në shtetën të... Ata duhet të rritarët Kosovës? Jo, jo, ata... Cynimet e Serbisë, Beograd, në edina, Serbia është armik shëkullojër Kosovës, në edina, në vesh me mendu që mësë mu, thjesht mësë me pak të në Kosovë, mësë me shkun së moralitetin, ati është absurdë, se lerëm me veprua ndë, po koa dhe vlerësimit momentale është që mësë me markë si veprime, edhe mësë ma ura. Dhe tash e pash mjetët të informimit dhe ministra jashtë me Zotja Gërvala që thëtë dhëtë ma ura. Këta pinëzisin, pifrynë zjarët, praktikisht në termë popullor që nuk të bënë, dhe vizita e Lajçakit është mësë e qarë që këtë ka artë me shtensionu situatën, jo me tensionu, edhe është mirë që kanë lipë më taku dhe ishtë caktu një halisë bo për media kur kanë më taku, si do që tjetë one këto pësho vetëm populizëm, vetëm për vota dhe jo asësimi. Pavarësisht këta familjarë të këtina e kjo e tjerë, shumë tjerë, që e presi një qëtësim njere për gjithmonë dhe jo për populizma dhe jo në kërëz këtyneve, ka punë shumat mira, kime thonë. Edhe në intervjista e kaluma, do të mi rrugullu shtëpit, do të mi rrugullu infrastruktur, ka ura tjera, 100 metra së shandena, dhe do të mi këthuj kret ata qytetarë që kënë largu pipa në esave, mi këthuj me procedura tjesha, jo për mes gjikatave, se e din 5-6 vjetë shkën në shkallë të barë, 7 vjetë në shkallën e 2, se ne e din jemi asoj fushës dhe le këto populizma dhe kap ju dhëtë në roj me shkue, me shkun dhe jo pinalte, filloj, ura është simbolik, është problem, e dim shumë mirë dhe aje nuk bënd të hapët momental se mund zëtë nëse bëtë të skali situata dhe vitë me e keqë, dhe është zote që nuk dhëtë vi, unë shpesoj që s'ka me arsa edhe institucionet të tonë, Alisë Batu, si në të mirat përgaditura, po këtë jepë dikur shurna, po atjetër që ata i zbatojnë si do që tjetë, po shpresoj që ka me kalu e qëtë, po jo, si pas ata paralemimi që i kanë bo, vesh i kanë caktu edhe minoritetet kush të pak të me kalu, dhe me qëfar letër njëftime, faktikisht i bëjmë vetëm minoritetet së mund me kalu asin tjetër, që i rizikohet gjithë ku jeta, apo shëndeti, diku që mund të rafën ma të retonë, dhe zotë në kush që mësë pësëm, po këto janë informacionet të fundi që posilën. Ibrahim, ju se po ishini gjitha këto paralajmërime, diskutimet lidhur për hapjen e urës, po që fillimisht po ndalim me këto paralajmërime që po bëhen pra që të blokohen në pikat kufitare. Sa breke, kësaj qështi, sa ko mujt me pohen nga këmë vështrimi, më dhe më thonë, kjo është
pas arritjes shtrirës së sovranitetit të Republikës Kosovës në atë pjesë, domo rikthimin në 17% të territorit, kthimin në normalitet të asoj zone, atëherë ky realitet i ri, regjimit të Serbisë po i pengon si dhe nervoza e tyre po i kthehet në agresivitet. Për këtë arsye dhe kanë marrë vendim që sot ta bëjnë mbylljen e pikave kufitare. Si shajnë proteste, mirë po se a do të ketë ndo një eskalim, nuk i di, urej që të mos ketë ndo një eskalim atje, mirë po kuptohet si që ta dhe bashkëbisedu se borën e bojnë shtetarë, sepse do t'jenë të blokuar, mirë po të shumë që ka na pret sonë të mbrami, ose nesër në mëngjez, rësë oso breket revitalizimit dhe hapjes të urës, onë po besoj që tash është dhe momenti i duhur, sepse kanë kalu 8 vite dhe është bërë shumë. Do më dhoni, po maltretohemi gjithë të ditë duke bërë kalime shumë ma largë, përderë sa këshë mujtë me kalur shumë ma shpejt, do më thonë. Edhe sot kërë i redaktus, kërë të shkun ura e hapën, ishë hartë shumë ma herë, se sa... Këshë mëri ma letë, a? Shumë ma letë këshë mëri, në kërë të shkun e hapër, do të komplet o kulla me ra largë, që me mujtë me dalë në qendër të qytetit, edhe ne po i bartëm ato pasoja, ju qytetarët i Prishtinës, asë qyteteve tjera, mirë po ne. Apo që t'jetë mbyllër, nuk ka asë një lejë kuptime. Por na e kuptojmë, po. Ato po tash aje din ma për mas lutës, aje urë është politike. Po. Dhe tash ama mirë më kënë situata e qetë, si tash që është aje status quo, apo më hapë ura e me më të përsterit rasti bajnësës, zotë më se bë. Që dhe në dënë ti? Një ripetitiki, po poli. Qëtësin, hapin e urës, mirë po edhe përdhun ju, sepse grupe kriminali janë shkatru me, ato janë shkatru. Po ta shuri organizu formatjera, dje par dje, kur keni mjesë përthys aty. Ato po mendon që e kanë qitë njës të mirë. Që ata struktura veç në ri organizu, atër kanë bas uniforma kamuflashe me policit të shtetit, ta qenë me robot civile, me qanta, me armë, me mjetë eksplozive, e shqistidatën e hudhë, aty pësën popullata. Jo... Zëtri Veleon, si të qofë po konsiderojnë që sovraniteti është shtrirë, teritori është këthyër, apo jo? 17%, po. 17%. Ju, zëtri Alimi, konsiderojnë që u bënjë që e tjilë? Është arritur, thani. Është arritur, po si do që tjetë, nuk është edhe ajfa normalitetit që po flitës të ka rëzik shmëri, edhe atje. Se më kun, bashkë që është normalitetës, kishin hudhë mjetët të shpërthyse. Ish ka tru një shpia për një vetur atje. Qëfar normalitetit kur e nëzirë një kriminell një mjetë shpërthyse dhe e gjunë? Qaj normalitetë është atë qa? Unë që pomoj me e vëptuta. Ju po flitë si bërës në zveçanje, Shama të nësullë në që ndodhë, ju në stilë në bëmë pas mirë po rëzikë. Veshë partitë në, inerunë, veshë të bëjnë, veriju me aktoshin, ato ka ndodhë rastet kriminalit, banda me zëtë përqere me sobe. A ura, veriju, është problem politik, ato nësë më është absurdi me krasuve aktoshin me veriju. Jo, e lidha me qështë në siguri, sepse ati është kërë normalitetit, po këtu sullë me këto raste, dodhen edhe në vendet tjera, edhe në qytetet tjera. Po, me këmarë aktoshin me veriju si nata me ditë, dhe aktosh ka ndodhë. Shama, që është në ditë të friksu ma ta, mundë më ndi edhe të friksu. Edhe najmin ditë friksu, se në kom shpinë atje, e di shumir. Po ajo ka ndodhë mes bandave kriminale, jo mes, përse e me shqiptarëve sëmre, që është ajo urë politiske, në Adina, dhe unë e shpresoj që të hapët sa ma shpet, jo të shtyjt një afat, për shambull, me vite, po jo, po momente, po thonë, mi shqetan, Amerikanë që nga kanë shqitru, që nga kanë bërë shtetin, ty e mu dhe gjithve, a i po thonë, nuk është koha momentale për me hapë, ki punë matë mira. Për së nga e bëna fatë? Una? Dotë, nuk në e bëna dotë, që me dinë që dotë. Si pas të rezidutës, një dy katër katër, për reagusi, është këfore reagusi tretë, inderumë. Dhe ata për thonë, ty diqka, momentali nuk mund të hapë se është rëzikshmëria dhe ka punë matë mira se ma ura për me të arëndurdu ty shpinë ati x-it, y-lonit, infrastrukturën dhe me këthynë banesa që ju e kam përtu në sërbët. Po. A që kjo me e mira me hapë ure tash? Tash, kështë me e mira? E që a duhet mu respektu marveshe, ka në 2005 më i të nëshku marveshe për hapje në ures. Po, po, a duhet mu respektu tash aje marveshe për utopitjet. Ja, one vesë qështore, përshemë, mu vjen shumë rënë, përshemë, kërë e një, po kërë është ajo urë politiqke, për përshëtërit e sërë. Po. Ajo është politiqke. Pse për i dhëri politiqke? Politikë, më faqë, se një më shkollu në Macedonia, atje dhe shumisin e fjallëve, apëtim komunikime, ajo fjallë është, ajo është punë, pak të politike, mëso përrejt ashtë qare. Dhe one, shperësit të hapë sa ma shvetë.
Po, gjithmonë koordinim me miqët tanë. Por ju keni dronë që mund të ndodhë diçka nëse mund të hapet mura. Po, mund të përderisa, thojnë, miqët tu, që ta kanë shtetën, ta kanë formu, ta kanë modhe, na pata nuk mujna me qitë një hap për të urë, nësë mujna me bërë, se s'kem kapacitet. Na mujna me bisedu stardush, me javo vete të rafsh, krejtë. Po shefe sër, u shu kriministri Kosovë, në vizit në Amerikë, i njëzit fort. Asnje, tashtë ishte në vizit, ku gjë, shkon me Turqit, me Same, jo me diqka. Po didhje, kjo qeveri ka dështue. Dhe zotit, vjen një qeveri sa me e mirë, sa me e shpejt, dhe sa me e fort. A jo me hap urën, masaj? Jo, a ura, ka më hap. A jo me e bërë koordinimin. Letë pyesim, kolegun, që pikresht është nga pjesa e Mitrovicës, është Ural Boshnjaku, si që përmendi dhe Erza në nisje të këti diskutimi. Përshëndetje për juve. Përshëndetje për një dhe profesën. Gratësi dhe për ne. Atëherë, në gjithë të diskutime, si po shihet nga ju personalisht, por edhe nga vetë qytetarët, dhe si i komentoni gjitha këto zhvillime dhe pritjet që mund të jenë nga orat e të mëdhjetë në pikat kufitare? Deri tash në studia masë, dhe gjëj u tha që urojmë që të mos kemë një eskalim, por në vlerësimin tim, vetë fakti që ekziston një paralajmërim për bllokim të kufive, pra bllokim të kalimit të lirë, nënkupton se po ndodh një eskalim, pra vetë se kemi një paralajmërim për eskalim, dhe kjo është një diçka që do i dëmtoj në mos të mua dhe edhe qytetarët serbë që jetojnë në veri të Kosovës, por edhe në zona tjera të Kosovës, me që nëse asë gjë tjetër, vetëm një vonis gjysë më horë, shedikuj mund t'i pushtaj edhe me jetë, e lërën më që blokata të jetë totali edhe kufit të jenë të blokuar. Pro, kemi disa struktura dhere të ashtë të panjohura, një person me emrin Rasharojeve që i cili pretendon se është nga një asociacion i qytetarëve të qarku të Mitrovicës së Veriut, i cili ka thënë se do t'i blokojnë kufit gjithandej përveç kufirit në Konqull, i cili është një kufi që si pas tyre do mbetet i hapur. Nga institucionet e sigurisë në Kosovë kemi paralajmërime se edhe kufiri në Kull të Malit të Zi do t'jetë i mbyllur. Mirë po duhet këtu theksuar faktin se në njoftimin që bën ky tashkëshu asociacion si që ata e kanë quajtur vetën, thonë se aty në blokada do ndodhen një sërb nga Mali i Zi, sërb nga Republika Srpska, sërb nga gjithandej Serbia, si që thonë ata Serbia qëndrore, duke të reguar kështu se ka një frym unitare në mes të grupeve të organizuarat të cilat syneme kanë krimin dhe të cilat si shpo arrije të kuptohet dhe tash kanë një mbështetje edhe qeveritare për të kryer të veprime, me që qeveria e Sërbis dhe vetë institucionet e sigurisë e Sërbis nuk do duhet të lejenin të ndodhë të një akt t'il, por me e co parim të kuptojmë këto janë të shtyra nga vetë këto institucionet të cilat do duhet të vepronin në të kundëtën. Kjo pas taj prodhën edhe efektet e saj në teren, me që diri tash kemi par një loja nga zhjimit të qeverisë e Kosovës, pra të policisë e Kosovës e cila i shërben qeverisë në synimet e tyre për ofrimin e një situate më ndryshe të sigurisë, pra këto 2-3 vitet e fundit kemi pasur aksionet e shumëta, e sidomos pas Banjskës kemi pasur një sër zhvillime të aksioneve ku janë konfiskuar dhe municion dhe armatimi shumë. Kjo të regon që krimi vazhdan të mbetet në veri, me që vazhdimisht kemi raste kur konfiskohet armatim. Dhe si që cikë dhe eksperti sigurisë aty në studio pak më parë, këto grupe vazhdojnë të mbeten të pranishme në veri. Ndo shta jo në mas, pas të madhe sa kanë qenë parabaniskës me që kanë një numër të madhë të kriminelve që kanë depërtuar në Serbia dhe kanë ikur nga Kosova. Mirë po vazhdojnë të kenë zëtimet e veta në Kosovë, të cilët her pasire po organizojnë shpërtimet të ndryshme, po organizojnë gjuajtje të shok bombave për të aprishur rehatin e jetës e qytetarve, për kundër angazhimit serios të policisë e Kosovës për të ofruar sigurinë në këtë zonë dhe për kundër shtimit të madhë të numërit të policisëve të cilët gjenden duke patrulluar gjithandej, si që kanë njëftuar edhe vetë ata për të ofruar sigurinë për banorët e Veriut. Në këtë aspekt vjen shpreha dhe Ura Ibrit. Si pas mendimit tim krejt privat, mendoj që momentum i politik për hapjen e urës e ibrit është një momentum i duhur tash për tash. Mirë po me gjithate, kjo do duhet të ndodhte në koordinim e aleatët e Kosovës dhe do duhet të kishte një loj interaktiviteti edhe nga ona aleatëve. Pra i kemi ca aleatë ndërkomtarë të cilët diri sot e kanë bështetur rrugën evropiane të Kosovës, të cilët i kanë shtyrë për para dhe agenda dhe Kosovës, por edhe agenda të dialogut në BE. Mirë po në anën tjetër, nuk po shohë proaktivizëm në anën e aleatëve në raport me ofrimin e qarkullimit të lirë. Unë nuk e di nëse ata kanë arsye tjera të panjohura për ne, publikun dhe gazetarët. Mirë po, qarkullimi i lirë është e drejt qytetarëve garantuar me kushtetutë dhe blokimi urave si pas me nuk ka sens. E kemi pra një blokat të urës për vitet të tëra.
dhe pikërisht njësitet e Këforit, a i bie që do të mund të jenë pikërisht të njësitet, pikërisht Këforit që duhet të hapë urën? Në fakt, ura, krejt që ka e blokon urën janë ca strukturat të betonit, do shta 10 copa të tëra. Këforit të bjurë? E blokojnë qarkullimin në urë dhe është patrulla Këforit që qëndron statike aty. Pra, Këfori si një reagues në rastin e veriut se pas rezultës në 244, do duhet ta konsideronte nëse situata e sigurisë nuk do lëvizë për të keqë dhe do duhet të konsultojnë me qeverinë e Kosovës që të ndërmerën veprimet të sa më përshme në rast se hapja urës nuk do prodhonte pasojat të tjera. Pra, ne edhim sa ta bëjnë edhe matematikat të tjera dhe bëjnë edhe analistë të situatës e sigurisë, por të pak të ndoduhe që publikisht të deklaroheshin pse për momentin nuk bënd të hapet ura hybrid dhe të është gjithë kjoj sistem i ndërkomtarve për mos hapjen e urës pikrish në këtë ku. Pra, zëtëri Halimi, atë edhe që ka tha Ibrahimi pak më herët, po thot edhe urali lidhur me faktorin ndërkomtar. Ibrahimi tha nuk e tregoj një datë, urali po thot që nuk po tregoj një arsye pse nuk duhet hap kjo urë. Po që të dy që vinë nga janë, shojnë si moment të duhur. Po Këfori tash ta aje denve dhe nuk ke jep informatën që qatë duhet për opinën, pa i thët momentit saktun dhe i kanë ato par informatët e veta që momentit saktun së mund të i bojnë, po i mojnë konfidencialis për datë sënë edhe ata koordinohen me NATO-n me alatët tjerë dhe unë të shpesoj që nuk do të qëtyjët një datë. Pas saktun do të hapët, po do të gjindën moment i saktum, e përmendë kolegi gazetore ju, që ka struktura atje dhe jënë të riorganizurë ato fjallët e mija, a i veç i vërtetoj, nuk i qita në përvete. Por nëse ka të realimi strukturat e tila, atër i bje që kur nuk është momenti i duhur për Kosovën? Momenti është i duhur kur t'i krymë Kosova punët e vetë, ta qënë draft statutin e asociacionit gjikatë në kushtetuse, të themeloj zajenisën Albin Kurti, që ka dhënë para luftës, dhe kur themeloj zajenisa si pas gjikatës kushtetuse, jo me kompetencë ekzekutive, ati në teren dhe të shkoj gjenë në 360 shkollë dhe qatëherë situata mund të qetësohet dhe mund të hapet edhe urat, një kësisht. Që këj nuk e bën, Albin Kurti, kryeministri jo, nuk e që në drafsatutim, se digjit politikisht, sa i ka thunë, kur s'ko me bo zajednicën dhe kur s'ko me bo, faktikisht që Kosova e ka obligim shtetënor dhe ligjor dhe duhet të avaj asociacionin, po vetën si pas drejtjeve të akgjikatës kushtetus të rëmishtë Kosovës kaq. Dhe këj vetëm këj ka me bo, po e bon në basë gjithëve, nuk e bon për se s'ko më qatë jithët populatëve tjerë. A i ka thonë që nuk shkojnë me sedime pa kur falje, u shku. Këj ka thonë nuk shkojnë me sedime pa këtyt pa gjërit, i ka ushkue, ka thonë e të dhe shumë sa në tjera dhe asin përëptim se ka majtë. Dhe tash, i vetë me kjo zajednici ka mbet edhe këtë ka me bo. Zajednici ka thonë s'ka mi bo. Po ka me bo, që t'jemi mbajnë për fjale, nëse se bënë, unë kur zdanë mën media. Nëse se bënë zdanë media. Kur, që e thëmë, okej, që, bajnë, do edhe kjo. U zë dora. Okej, që, nëse nuk e bënë Albin Kurti, sa kryeminisër, okej që i roqë i në tjetë, unë asë në më zdanë media. Do t'na mungash. Okej, nëse e bënë, nëse e bënë zajtë njësën, që po? Nëse e bënë zajtë njësën, flasë gjasën dore. Ibrahim, kancer e Kosovës, zajednica gjithë e dina, ajo është kancer e Kosovës edhe ajo nuk ndodhë. Unë personalisht nuk e besej që ndodhë, sepse ajo është të brenda shtetit, e rëvësare që ajo është kancer e Kosovës, nësë një furë, nësë një qmim. Ja, së kancerë, se mënë si basë agjithim një gjithë kushtetusit që ka në vrejtet pikë. Po jo, për bjenë desh me kërkisën e tyne, sepse atë e lipin me kompetenca ekzekutive. Marveshja orët, o, nasë si vesën, natë të bojna, nevesh nga, kuja ka bo marveshjën e orët, atë e ki zeni, zë marveshjën e orët e ki pik, a na bje neve të amana, sa bje na dojna, aja ka marveshjën s'ka shuare pas batu, pik është aja. Pës, atë e Serbia për kundrështën, ajo është kryeministri që dhe decidiv, naj nuk i njuhim, ata nuk i dina. Kryeministri i Serbis nuk e odheshtit në Kosovës, e odhesht Albin Kurti, kryeministri jonë. Ibe s'ka dhe kërdim, se ajës për prana, në kjë për prana, të erë këtë kuptimi i marveshjeve. Ibrahim, nati krymë në punët e tona, ajë Serbias në ka dhe neve që apojna në shtetonë. Që a thëtë vëqishë e rëdyt në asë merën e ta. Ma mirë Amerikanë në më merën... Në tërë për mirë, ata për ndëzhojnë. Inderun, neve në kanë sulmu, në kanë mytë një polisë, pavarësisht neve është në që ja kime mytë atyne. Tre, dhe në nësë aksione. Kosova qështjet
çështën e monedhës, e ka qenë Bashkimi Evropian kur është duft kryet ajo pa populizëm, pa sen. Dhe na supranon Këshillin e Evropës, vend që Serbia mos sanksionon Kosovën, sanksionon. Për çka? Për populizëm mos kurdënë me aleatët tonë. Pikë shumë është e thjeshtë. Na as duhen të zbulojë të nxehtë as kurrë. Të gjitha janë vetë koordinuar me qytetan. Kaç? Të rikthina një atë çështja e urës. Na tash domethënë deri në vitin 2022 në territorin e Republikës Kosovës, në veri, atje nuk ka mujtë kërkosh më shku, nëse o shku ka mujtë vetë me makinë me kalu. Mirë për me kalimin e kohës, është rikthyer normaliteti. Nuk ka banda kriminale, ka LGBT të Republikës Kosovës, ka flamoj, ka targa të Republikës Kosovës e kështë më radhë. E dhe më thonë, kjo ka ndodhë ha pas hape, nga pjesa se për me duke orë të poshtë. Është pastru komplet, është tri normaliteti, edhe tash ka mbetë vetëm një çështje shumë e vogël, e cila është çështja e urës së Ibret. Në esencë, kjo është dashur të hap edhe as mos të diskutohet, sepse s'ka arsye, a duhet ta lirojmë në hapësirën publike apo ta mbajmë të mbyllur. Sepse nëse e mbajmë të mbyllur, atëherë ne po nuk po e normalizojmë situatën edhe nuk po arrim me bëjmë integrimin e komunitetit serb në asnë institucione, asnë shoqërie e në asnjë formë. Andaj bllokimi, kundërshtimi ndërkombëtarëve për çështën e urës është definitivisht e pakuptimt, si dhe unë besoj që kjo çështje duhet të rregullohet sa më shpejt, sepse ku apo ka lënë edhe ne po mbesemi të bllokuar. Nuk ka kuptim. Ne kemi punën tonë me kujdesin me aleatët tonë. Kas na spolipon më shumë, veç na punë të shtëpisë tonë. Na mi kry. Çetë vjet po na bllokojnë. Çetë vjet. Po dhe na është duke me 20 janar 2017-ës. A më pësit e... Ata të fria tjeshtë nuk është kuha duar, nuk është kuha duar edhe po, mund të kalujnë 20 vite tjera. Jo. Pra për që ndrem nuk është kuha duar. Që duhet hapet, sigurisht, pa kujta s'kën, e kene i forin aty. Të hapet, ka... Të hapet sa më shpejt. Hiqen betonat, po flas teknikisht. Po. Largohen betonat, Tom Gazhi ka numru. Sa thosht në ditë qishtë? Nëndë betona, ja. Nëndë betona. Që onë shkët, onë shkët i një mëj avokatit, Tom Gazhi me shku mjek. Onë që publikisht dhe betona. Për te nëndë betonave kemi atë patrull të këforit. Dhe këforit po thët që ura nuk bën të hapet tash. Tash për këtë çështje. Çfarë më bë? Çë? Am fal me lehtë. Çfarë më bën? Ni polici Kosovës zot mëse bë të konfritohet. Nuk duhet. Me këforin. Jo, sipas konstitutës tonë, tamë tatina, policia e Kosovës është reagim i parë. Policia e Ulekës është i dytë, këfori është i konfrontimi nuk ndodh. Sa përket pyetjes tuaj, fal. Ka qenë diskutime me shtetëtor. Domethënë ka qenë ministri i administratës të pushtetit lokal. Ka qenë shefi i kabinetit të Ministrisë së Punëve të Brendshme, ka qenë nënkryetarja e Komunës Mitrovicës Veriore, si dhe kryetari i Komunës Mitrovicës Veriore. Ka qenë debati me shtetëtor. Shtetëtorët kanë shprehë qendrimet e tyre rreth urës së Ibret. Disa kanë pas dilema, kanë pas pyetje, ankesa e kështu me radhë. Ndërto ka qenë edhe kjo çështje që është bisedu, çështja e karabinierëve. Nëse hapet ura, çfarë do ndodhet me fotin e tyre? Tash, nëse hapet ura, karabinierët vetëm shtyhën në anën e djathtës ose në anën e majt. Po duan. Ata do të jenë prezant. Po s'do të kalimin e ti mund të shoh. Po vendimi na do të larguhen. Ata mos më shtyhë. E ka shpjegu, e ka shumë qartë. Kush e ka shpjegu? Zëvendës drejtori e në Mitrovicën për regionin Mitrovicë, zotëri Elçoni, paramedjeve është fjala, paramedjeve. Ka tregu që ata mund të shtyhen dhe lirohet kalimi, por do të jenë prapë prezant në cilësinë e monitoruesve. Po çfarë është publike para kamerave? Kalimi po thotë çka nëse shtyhen. Çfarë nëse thotë vendimi natës mos më hek. Çfarë po thotë? Ata nuk dolën. Nëse sekët. Nëse ata nuk i bëjnë këtë. Është vendimi natës, lutem, është vendim politik. Thotë ç'bën ai karavaner pik. Çfarë më vetë policia gazon? Nga kthi armën, po thotë. Jo, ata nuk e morën atë vendim. Ata nuk e morën atë vendim sepse ata nuk e vendosin këforin në një rajl që ata të duken blokod, barikod. Inderu, veç pa. Ata nuk janë, nuk janë kështë naiv që me vendosë këforin dhe të del si blokod ndaj shtetarve, sepse ata raj kryen urejti ndaj shtetarve. Edhe nuk mund në asë një moment shtetarve me urry asë këforin e asë ndërkomtarët. Për këtë arsye ata asë nuk vinë, kjo është konspirative. Jo, asë konspirative. Që po të konspirative? Ti mërë me vepru të lutë, mendimë është të lirë. Me kushtetut i kemë mendimet e lirë, na kërkën së përpendojnë, na s'kushtë. Na përpendojnë a mendimin tonë profesional. A i pëllëshën dikujt, a jo, që e përthot na të vendimin nuk bën mëj karabinir pi aty urës. Bën, më le, asë me shkuonën me nëjtë midis. Qa me vepru policia Kosovës si pas teje? Që kemë mendimi jemë, që ata nuk e morën këtë vendim, se që e qëtë ndesh me shtetorët. Nga Urali.
nëse e kishim analizuar prej një prizme tjetër. Po, a është në po hapja urës? Hapja urës ka qenë nevojë për gjithë këto vite, pra sa më parë që ndodh është aq më mirë, në aspektin teknik po flas. Mirë po, nëse e shohim në anën e zhvillimeve kohore, pra jemi në prag të zgjedhjeve, dhe hapja urës nuk është kërkuar që 3 vite, në fakt afro 4 vite sa kemi pasur qeverisje të Kosovës nga lëvizja vendosje, por po kërkohet pikërisht tash në fund të mandatit. Pra, këfori, por edhe ndërkombëtarët nuk besoj se janë të interesuar të japin Albin Kurtit po ena politik me ide në hapje së urës së Imrit. Kjo është e para. E dyta, nuk guxojmë të pretendojmë që situata e sigurisë në veri për momentin është e qetë dhe gjithçka është normalizuar. Jo. Mund të jetë normale për disa prej qytetarët, mund të jetë normale për disa prej bizneseve që kanë marrë guximin të hapen në veri, mund të jetë normale për policët të cilët janë aty për të ofruar siguri, por jo edhe për të gjithë qytetarët të cilët në mas të madhe, qytetarët nga jugu i Mitrovicës, të paktën me shumicën prej cilëve unë kam bisedu, ende e kanë atë frikën për të shkuar në veri. Disa prej tyre mund të shkojnë edhe me makina, mirë po në këmbë, pas sheshit Car Lazari, që ka të shkoj shtutje, prap e ki një lojt pasigurije për shkak se të rinjë është i panjohur. Pra, duhet të kemi parasysh edhe këto. Po, kemi targat Republikës së Kosovës, mirë po kemi edhe targat të cilat ne shohim nga institucionet në Serbi, e që vazhdojnë të jenë të pranishme në veri. Pra, jo për KM, jo për Peç, ose jo për Gjakovica, por janë targat të cilat ne shohim nga Kragujevci, janë targat të cilat ne shohim nga Niši, targat nga Beogradit, janë të pranishme në veri, pra. Kemi edhe targat e Kosovës, mirë po, to janë vetëm politike, po, qëka e mirë të kanë dohë, dhe për këtë duhet të njëhen meritat qeverisë Kurtit dhe veprimeve të tyre, mirë po, në anën tjetër nuk duhet anë ashkallim faktin që këtu janë vetëm simbolike, pra targat, flamuri, stema, janë simbolike. Qëka duhet të ndodhë me të bërtet në veri është integrimi real, e si ndodhë të integrim, për mes një dialogu më të thukt, për mes një kompromisin do shta në mes të palive, me që kuptojmë që pavarësia Kosovës ka qenë kompromis për sërbët, ani pse kjo ka qenë diçka e merituar dhe ka qenë diçka e drejtë për të ndodhur, mirë po dhe Kosova duhet ta kuptoj që me zotimin për nënshkrimin e marrëveshjeve të cilat i ka nënshkruar në kuadër të dialogut të asistuar nga BE-ja, duhet ta kuptoj që ekzistojnë disa obligime ndërkombëtare që i ka marrë dhe ato duhet ta aplikohen në teren. Po pse sipas te po mungon ky dialog Ural? Unë mendoj që nuk ka vullnet të mjaftueshëm politik nga të dyja palët për të realizuar kërkesat që derivojnë nga marrëveshjet që janë nënshtruar në kuadër të dialogut. Dhe sa më parë që të ndodhë aplikimi i marrëveshjeve nga të dyja palët, pra s'po flas vetëm nga pala kosovare, megjithatë kemi palën kosovare shumë më konstruktive se sa pala serbe, e cila ka aplikuar shumë marrëveshje se sa që ka bërë Serbia. Mirë po, duhet që palja kosovare të tregoj konstruktivitet, të ketë një bashkërendim me aleatët dhe t'ju jap arsye aleatëve dhe ndërkombëtarë që ata të insistojnë pastaj në hapjen e urës së Imrit. Pra, ndoshta hapja e urës mund të ndodhë pas zgjedhjeve të ardhshme. Por unë besoj që ndërkombëtarët e kanë edhe një pikpamje nga rrofshi politik që nuk duan të japin pojena politik asnjë lloj qeverie për hapjen e urës së Imrit. Unë besoj që kjo do ndodhë me insistimin e tyre, duhet të ndodhë me insistimin e tyre, duhet të jetë pra aplikim i asaj që ka është marrë vesh Kosova me Serbinë në vitin 2015 në hapjen e urës në vitin 2016. Kemi një monist të theksuar tashmë prej 8 vitesh. Do duhet të ndodhë një herë më parë, por jo të shfrytëzohet për të bërë politikë dhe për të fituar pojena politikë nga asnjëra prej partive që cilat do të jenë në pushtet, që do të jenë në pushtet, po, nuk do duhet të shfrytëzohet për të që të bënin politikë. Apo bëhet tash për pojena politikë Ural? Unë mendoj që teknikisht do duhet të ndodhë të hapja, pra sa më parë që ndodhë është lehtësimi i jetës së qytetarëve. Nuk e kuptoj ende mjaftueshëm synimin e qeverisë. Pra, kemi arsye të mjaftueshme për të menduar që po bëhet për të bërë politik, mirë po në anën tjetër kjo qeveri, me gjithë kritikat që kam për ta, si gazetar, duke parë gjendje në teren, duhet të njihen meritat për shumë gjërat pozitive që cilat janë hyrë në veri e që në fakt kanë qenë të pamendueshme deri në këto zhvillimet e fundit, gjatë këtyre dy viteve të fundit. Kësa i qofshim pak pale dhe rastit të Banjskës, pra Banjska ka qenë një arsye serioze për Republikën e Kosovës që të ndërmerë aksione policore në veri për të spastruar veri nga kriminele që diri tash kanë vepruar atje. Mirë po në anën tjetër, edhe ndërkombëtarët do duhet të ishin më proaktiv në qasjen ndaj Kosovës, me që kemi një Kosovë të ndëshkuar për veprimet që kanë ndodhur në veri, e të cilat kanë qenë të nxitura nga bandat kriminale serbe, ndërsa kemi një Serbi ende të pandëshkuar për atë që ka ndodhur në Banjsk, gjithsesi ata do të thiqin që vazhdon të ende të lidhë dhe vazhdon që kompanitë me të cilat ka qenë lidhur të furnizohen me tender nga qeveria e Republikës së Serbisë për të kryer punime në Serbi dhe gjithëtiu. Ibrahim, ti e sheh që veriu çështja urës po bëhet për pojena politik? Personalisht nuk e shoh, se
që zgjedhjet janë shamull vitin e ardhshëm, ka edhe shumë ditë deri sot janë zgjedhjet. Ja, para fushatit jemi, asë përshem ministrat, deputet që gjdo sen shkojnë bëjnë atje, shku në lojtën të lumi atje dhe minerë erdhë eksplozive atë minerë, që asë është e populizm, së është për vota ja që? Eksplozivi nuk kanë ndodhë të njerëzit ku janë, kanë ndodhë në anën tjetër ku kanë qenë makina. Aj, me së ta më buna me ta gjë, dhorë zote më s'ket asë në viktim, asë njerë. Aj është dëmtu se aj ty për t'ka dhënë, na nuk ju nëmë ratë dherës atë njërë me vesh, pik, na më s'ti përstëritëm, prapë se përbote të shumë keqë. Po. Po marrë vesh, kjo që është politike, po marrë vesh, na jemi shtetin tonë, ata jënë të mishtarë dhe kanë të drejta ma shumë dhe se shdo minoritet në Balkan. Ajo është e ditme, migrasu shqiptartë, e luginis përshem me dveqës, ata edhe adresat i kanë eliminus, ajo është e qartë. Ama na nuk duhet me ra prej e tyne, përse na përbina prej politike tyne dhe na jena në sankcione. Ata për e morën atë valit jumin, i morën aeroplanën për fronën, Kosova e izolume, së këshillën e Evropët. Pra në për qa? Për kryenirësi, senet e mbreshme, i që Albin Kurti në Unionë Evropenë atje. Qështja më njëtë, u du mu kry këtu, Komercanska Banka i ka ble ato varë akcionet, u du pa ta me zveti, jo me shku atë me politikë, me bu ne e bënëm këtë, se bënëm këtë. U qilë një post, oke qile, a më mësë bë populizma. Na që tash, dhosh zotët, intervjisën të të shkojnë të bojnë atje, në të carë Lazare, edhe me Gidjallin, edhe i shume ata njerëzit me qanda aty, ata po me nëqin nuk jenë atë struktura, asë paralele a... Vesh më në fotografu, për qefe... Kole shumë me njerën qanda, në tutnarë, që më përgjëgët jeta, që më përgjëgët jeta, ja, të ljumëna, ja... Mune e bosë në shishe më ujtë që dollin ashtë e mora mënyrë hipotetike. Unë e bëthëm, ata jënë struktura ilegale, paralelë të riorganizua. Ta dhe gazetarin dirun, ajë nuk gëzë me folë veçan asone, se ka njërë nuk shliru, bashkë ashtu. Po shkojnë anallë, adirë, kimi po ullë që atë njërës të shirë. E kështë mërë ona me konsideru, dhe ona, kur o flasë për normalitetin që është arritë, tash. Ona, vishë pak indë me lirë, fjuta. Shamun komuna në qytetë. O regullu citata, apo që shpethu ti dhe tjerët, jo, bashkë një vetë. Ja, të plasëm me rola, se mundet. Ja, të ljudna. Shamën komuna e veriore, në ka lumën ato komuna kanë qenë vetëm serbë, kryesisht edhe në ato komuna, edhe në gjithë qytetarë, kur ka hi, fillimesh është dashme për shëndet, kanë shkuve shqiptarë, kanë krypë puna atje. Dobërdan, kanë shkuve, kanë qenë. Kanë zisë, qërë të studion në së dhe një këto, dobërdan. Tash komplet jenë edhe shqiptarë atje, edhe në 4 komuna veriore, po edhe është edhe stafi shqiptarë. Tash, për diri sot, cilë dhe shqiptarë, cilë ndë komun, mundet me shku lërshëm, qoftë me ju në komun, fletë shqip, qoftë në qytet, qoftë ku dhe qoftë, edhe tash nëse qësa, kjer nuk konsiderot normalitet, atërë qka është normaliteti? Kje që është e kryesore? Bashkëpunëtorit... është kalimi i lërshëm, bërami shambë, mundin e ju nga Prishtina me vendos Le posa veç të bina ka një kafe, ose në zubim për tëkë, pëse ju? Përveç bashkëndorit të kryetarit Zveçani, dytit më erët, ju gjuajt një granatore në obarë. Ju ka kallë vetura ati tjetërit, ati tjetërit, qapë që kompatë, ne? Edhe shërbova nuk dupi ma normaliteti, prajem. E kompamin, po dita ditës, të grupeve të mjenë të ushu dhe në të... Po nasë po dojna më rëndë, dhe shkisha të grupe. Dita ditës, mirë po më starojmë që për... 20 shumë vite atje nuk ka pas dora shtetës që egzistu. Aksionën e policisë që i ka regulluat në sanëve. Po jo dhe momente i dorë se që nga vi neve zdo nëse vë me pak ndonë një viktim. Dhe gjithë popullata e ju atje gjithë e bonë nuk kërrizin e ju. Dhe pse dikush me marë vota shpind ju, që ka është? Pse nuk ka ura vjetë apo par vjetë, fillin mandatit? Pse? Pse s'ka e ka pas mandat? Pse tash? Pse s'pushtit misë që tanë që shpëthojnë? Për një afat të caktuar, ju të pa caktuar, sa asonës duhe, edhe ditë ku kufini Kosovës, atje ditë ku i pikat kufitore, ju të ura atje, ata e në populizma për shdo politikanët, pa marrë vrashti shashti LDK-s, a i PDK-s, i VB-s, po dojna të folin drejt, na po dojna qëtësi dhe lufta nuk silë sa në të mira, gjak dhe dhe shkatrimet të ju, e kemi përvuna në kërës ato, oni ka pa 7-9, u nukon lufta këtë, besoj që edhe familjarë të juve tje, e të lutna, e na spidojna e sasojna. E shamë, është të analistin në zhvendis pa jënë, nga Mitrovica e ka ngritë ashtë dhe një tezë, cilë thë se nëse ne, okej, pelujna uran, nëse ne mire me ndërtimin e gjëmi së Diegur, atëra mundi me pasë si kundrështime nga ndërkomtarët. Nëse Kosova, këshilë basilame, vendosë me ndërtimin e gjëmi, se dhe, okej, bëthu ndërkomtarët, mësë me në me urë, pelujna uran,
Po mirë me xhamin të ndërtojnë. Dëshmojmë të drejtë. A mund të ne provojmë pas kundërshtime të njëjta? Po do të fillojmë iniciativë të ndjek me procedurë ligjore, çfarë do të bën kërkesë komunë dhe sa do të vendem thonë nuk është momenti i duhur edhe për këtë çështje. Jo, po s'ma marr mend as mund, po na është mund të mendoj, po më mirë është këto çështje janë diskutuar në Bruksel si puna e urës, rivitalizimi i saj, ka qenë një prej. Sa këto çndrime të ndërkombëtorëve po e vënë pikpyetje dhe suverenitetin e Kosovës. Se këta për konsiderojnë që ju në varfurme e zgudzën jasë një hap me bu pa lijen tonë. Atëherë ku bëhet suverenitet e jonë? Ata, a i me na përkro neve apo me na shtyp? Shpa ke pa kjarë. Po e pysim dhe Uralin rrët kësaj, si po i shek të qëndrimet ndërkomtarve, a është e si që pëthët bashkë vendasi juaj, pra që vetë ndërkomtarët s'po na lijojnë që të ndërmarim veprime në teritorin e Republikës? Të jemi se që, ne në veri nuk e kemi pas një gjendje të sigurisë së fare ekziston së. Pra, ka pasur një siguri më të breshtë. Unë kam kaluar në veri edhe vite më parë, unë kam edhe familjar në veri edhe kam shkuar atje vazhdimisht, mirë por nuk kam shku me të njëjtën siguri që e kam së. Por kjo nuk vlen për të gjithë veriun. Pra, bashkojtësi po thotë që është lirë shumë edhe zubim po toku zveçani, Leposaviqi dhe të tjera. Brenda për brenda qytetit, ne e shohim që nuk ekziston kjo atmosferë. Po, mund të jetë një atmosferë politike në komuna për shkak se për momentin kemi kryetarët shqiptarë. Mirë po, e njëjta atmosferë nuk ekziston edhe nëpër qytete. Ne mund ta shohim që ekziston një lloj frike edhe nga pola serbe për shkak të veprimeve policore, me që një farë frike në palë që ka hyrë edhe njerëzve që janë totalisht të pafajshëm për shkak të kriminalëve që kanë vepruar deri tash, të cilëve për momentin policia e Kosovës gjatë këtyre viteve të fundit po u azë edhe armët dhe po i bastis dhe po i kryen detyrat e veta ashtu si i ka takuar gjithmonë. Mirë po gjendja sigurisë, me gjitha të nuk është edhe ashtë normale, nuk mundem e me pretendu që gjithë që është normalizuar. Pu, po shkën drejt normalizimit, po shkën drejt ndoshta një loj integrimi me një par glamuroze, po jo edhe ashtë normale. Në anën tjetër, ndërkomtarët kanë reaguar gjithëherë për çfarë do zhvillimi në veri. Mirë po, unë vlerësoj që nuk ka qenë reagimi barabartë edhe me veprimet që ka kryer Serbia shumë shpesh, me veprimet kriminale të sponsorizuara nga Serbia brenda për brenda Kosovës. Por edhe me veprimet e Serbisë në Serbi. Tash nëse i kthehemi xhamisë së Ibrit, ne në Mitropol para 10 ditësh, nuk e kam sakt datën, para 10 ditësh ndoshta, kemi raportuar ekskluzivisht se punimet për me rindërtu xhamin e Ibrit, xhamin që dikur ka qenë simbol në stemën e qytetit të Mitrovicës, kanë filluar me matjet geodezike që janë kryer në tokën e bashkësisë islame po aty. Pra, me atë sa unë kam njohuri, ligjërisht bashkësia islame nuk ka nevoj as të kërkoj leje për ndërtim me që xhamia ka qenë aty dhe planifikuhet rindërtimi i objektit të njëjtë, siç ma ka thënë kryetari i bashkisë islame në Mitrovicë e Kremaldiu, xhamia planifikuhet të ndërtohet në përmund të njëjtë. E lidhën me hapjen e urës, ndërtimin e xhamisë. Po duhet të kaloj tek ura pastaj. Pra, në rast se xhamia fillon të ndërtohet, që në fakt nuk do mund të filloj të ndërtohet pa u hapur për qarkullim, me që qarkullimi është e drejtë elementare dhe lidhet edhe me të drejtën e besimit. Pra, në rast se kemi një lirim të urës për vetura dhe hapjen e xhamisë në vendin dhe ndërtimin e saj në vendin ku ka qenë, atëherë do ta kemi një integrim pak më serioz. Pse? Xhamia do të bëhet edhe referencë turistike për turistët që vinë aty, do bëhet edhe një lloj integrimi i lagjës së bosnjakëve dhe pjesëve të tjera të banuara nga bosnjakët në veriun e Kosovës, të cilët do ta kenë një xhami ku ti kryen ritualet vetare dhe nuk do detyrohen të dalin në jug për kryerjen e namazit. Do ta kemi një lloj kallabllaku, do ta kemi një lloj shkëmbimi kulturor ndërmjet të dy etnive dhe besoj që do të ketë një lloj integrimi shoqëror në këtë situatë. Mirë po, duhet ta kemi parasysh që ndërtimi i xhamisë duhet të shoqërohet edhe në ofrimin e sigurisë që në rast se fillon ndërtimi dhe në rast se ndërtohet xhamia, nuk do të kemi ndonjë ekces të fushës së sigurisë. Me që dhe kryetari bashkisë islame në një bisedë sipër me mua për Mitropol, më tha se nuk do të tentoj ta ndërtoj xhamin nëse vetëm e di se dikujt do i mungoj një copë gishtit për shkak të ndonjë ekscesi të mundshëm të fushës së sigurisë. Pra ata thonë se janë koordinim të vazhdueshëm me institucionet qeveritare, me ato në nivel qendror, por edhe me ato në nivel lokal, po ashtu edhe me ndërkombëtarët, në mënyrë që fillimi i ndërtimit të këtij objekti të mos prodhoj ndonjë kaos të mundshëm ose të mos ngjall reagim nga ana e qytetarëve. Ani pse? Nuk besoj se do duhet të kishte ndonjë reagim që dikujt të ndërtohet një objekt i kultit për ta kryer ndonjë ritual fetar në vendin ku më parë ka ekzistuar ai objekt i kultit. Ne në jug kemi një kishë ortodokse ku serbët vinë her pas here për të kryer rituale,
dhe vinë të papenguar nga askush, i kryen ritualet e tyre, kthehen në shtëpitë e tyre dhe situata vazhdon ta ruaj normalitetin sikur ka qenë gjithfarë këto 25 vite pas luftës. Dhe e njëjta unë besoj që do duhet të vlente edhe për komunitetet turq, goran, bosnjak, shqiptar që jetojnë në veri e që duhet të takzojnë të drejtën e tyre për të besuar në fe dhe për ta kryer një ritual të tyre në një objekt të destinuar për ta. E qartë. Ural, ne të falendrojmë shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Ju falendrojmë shumë edhe juve. Falendrojmë edhe mysafirët që kishim në studio, Zotëri Alimi, falendrojmë shumë, interesant që në kamë të bu bashkë me Mitrovica Ali. Ibrahim, falendrojmë shumë. Falendrojmë juve. Grazie. Ne po shkëputime për pak minuta, marketing shumë shpejt dhe të kthejme në pjesën e dytë me tjera diskutime. Premium.